Faleminderit Zoti Idrizi, besoj që në detyrim të historisë, edhe në detyrim të ligjit 7839 të vitit 94, i cili e përcakton datën 27 qershor si një datë të përkujtimit të të gjithë viktimave të genocidit ndaj shqiptarëve të Çarmërisë, në nderim të atyre jetëve të humbura, por edhe në respekt të dinjitetit tonë si kom, ju ftoj që të mbajmë një minutë heshtje. Faleminderit. I paruar kujtimi tyre. Faleminderit, kolegë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.